Biblioteka Thimi Mitko e qytetit të Korçës ka marrë pjesë për herë të parë në festivalin ndërkombëtar Ditnetët e Librit, i cili zhvillohet në kryeqytet. Ky festival do të vijojë për 5 ditë me radhë, prej ditës së sotme deri në datën 20 maj, dhe pjesëmarrja e bibliotekës së Korçës do të jetë në formatin e një ftese për librin. Ajo prezantohet në këtë festival me ekspozitën e librave të ndryshëm që ka në fondin e saj, duke përcuar vlerat e autorëve korçar të fushave të ndryshme, me qëllim promovimin e trashëgimisë kulturore dhe traditave lokale. Sipas drejtores së bibliotekës Jorida Tollkuçi, pjesëmarrja në këtë festival është e rëndësishme pasi në të do të promovohen veprimtaritë që kanë zhvilluar, si dhe për të krijuar lidhje me shtëpitë botuese pjesëmarrëse në këtë aktivitet, me qëllim pasurimin e fondit të saj. Click Expo Group organizon këtë festival me qëllim që të bëjë bashkë dhe fuqizojë trinomin autor botues lexues. E veçanta e këtij eventi, në ndryshim nga panelet e tjera, është se kultura dhe libri do të jenë në qendër të një diskutimi të madh, ku do të përfshihen autor, studiues, menaxher dhe ekspert, duke përfshirë dhe debate për letërsinë shipe dhe të huaj.